Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Mos ma vendos gjobën të lutem, jam në shkollë, polici surprizon vajzën që kishte parkuar gabim. Një studente ka ndarë një ngjarje që i ka ndodhur së fundmi në Tiranë, teksa kishte parkuar makinën pranë universitetit ku studion. Për shkak të mungesës së hapësirave të parkimit, vajza tregon se shpesh detyrohet të vijë me makinë pasi banesa ndodhet shumë larg universitetit. Ajo kishte lënë në xhamin e makinës një shënim ku shkruante: Të lutem mos ma vendos gjobën, jam në shkollë. Sipas saj, policët që patrullonin në zonë jo vetëm që nuk vendosën gjobë, por kanë lënë një përgjigje plot humor dhe shumë mirësjellje. Në copëzën e letrës së tyre shkruhej: Ok, vetëm mëso në shkollë, herë tjetër mundohu ta parkosh në vend tjetër. Studentes i bëri shumë përshtypje ky gjest, të cilin ajo e përshkruan si një moment të rrallë mirëkuptimi nga ana e efektivëve. Ajo ka thënë: Ka akoma policë të mirë që të kuptojnë dhe sillen me zemër. I përshëndes me shumë respekt policët që menduan për mua, shkruan ajo në mesazh.